cu el citet cu ei. I-am Rida, i-am pe el citet. O tot! Hai tot, ni se mirgă buzit ce-o împărbiet, să nu fem sante. Erla! E că citeti vreau, că vreau doi ani ori citete curtiș bran, să te futeș, ta șkei me po, ni știu, șurgo știu, la? Ta șkei me po, dhe i si baptore, șurgo si baptoria, bax një tu e ka shpin doja. E pe gjem që shkei me te dojen, edhe pe... Po pëse pa pysker, unë s'pa pysker kanë mërë, po unë pe e bajsi për e venitem. A i halë pa dalë të s'ka. O, fren! Badi, o, fren! Doja! E jo doja, e ku je! A thash dojnë, thash pe e bajsi venin të me gjeta dojnë. Tu shtylla të që babdoria ja beha. Hajde dojnë, mirë serë dhe mirë se të pruni zoti. Hajde, urdo. A je dojnë, po si mi ke pun tjerë, si ke kaluhe? Qo sa marrë me të pakush aty, po nuk të zipër. Ty ku përra? Nata së përna shef kërkush. Ku je dojnë? E ishtë vra. Erdo dojnë, unë e dojnë. Ta shtu mu shmenja me orde. Erdo dojnë, thash po visi mas qëllësim ke thonë ti. Për me hinja kështu, i të në qytet me mujtë mu fut kolovar. E thash për hi, e, për më batë nërman e për hi kolovarë. Dhe me thonë da mu shmenja me hi kolovarë, e? Pa shazë, zote, me s'në kjofë një ashtu, si më kjithonë tja. Një ashtu, e? Asë janë të lytë verit vestyna i tu e, s'pëkthe e mama nena. E më ka pëllqyë shumë. E, po, po, po. Po, besa. E, po, dhe një pashtu. Doj, am ke gjithë zion. E kam i variant, e kam i variant, e kam i variant, e kam i variant. Po. Ulbur, e kam i variant, ashtë i vojzë një 25, 67, 8, 9, 30 vjeqe, nuk a shumë e vjetër, e rej ashtë. E rej, uaja kaka, e rej, fringë mërë, bo, Dojej, a ka shpi kja? Ja. Ma, së mërë, ma. Që ma nuk ka shpi, ka dy loma, guzhinën, koridorin, edhe banjon. Qa është ata? Banjo, banjo. Banjo, qa ka? Në vitore, mërë. Në vitore, kem tonë, mërë, dhëtë. Ela e përët vetë në kolovarin. A e shtu ashta? Ja, shtu ashtë. E pra daj, pra... Ela kolovarin ja behe e pëjhin menan pra. A ti zion, kur po shifta kështu e ke, lan gjam mu takua, gjon? Uuu, i tash mërë! Si tash? I tash mërë, i tash vjen prej punet? Jo, tash. I tash mërë, i tash prej punet vjen ke mu taku time te... Ke ka me t'pa, ke me pa, dhe kështu qime... I tash, a! I tash mërë, i tash! Doj! Alon për neset. A ti jemi friga, e? Jo, mërë, s'pa kam frik, pa di se kam punin. Sa është për në rohë mi fje, për du edhe mu rruhe, e për du mu qëth. Ja, ja, se, në regullë, shumë je, ishtë si je, shumë bukur. Kremina, erdhja? Rujo, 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 se s'kam frena, rujo, rujo, rujo. Oh, ho, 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 Bo me dit ti kushëm ka ardhë, me jenë kushëm ka ardhë. Lodi ma ardhë, pas këni kënë, ka i zet vetë një ty të ardhë. Hajtë më re burë, dhëtë pa të falë. Ja, me jenë, jam ka ardhë, aj! Aj, pra, aj, aj, gjithë farit vinë, ty e dihën. Ja, me ja, ka ardhë, aj, aj! Kush është taj me? Një pijem, aj! Eee, po ti jatë e fanë mëjë, po ku ke në në shpia? Që më një i duashe, ku ashe? Një, një tje. Si duket? Qo, mori fije? E, kuku! Qo, pak! E, kuku, taj! Prej e vetin, banushën! E, ta shë si duket! Ja, maj pokori nuk pas ka të shumë! E? Sa ti keka! Je, mështë! O, Franci! Orda! Ty nuk me të hatre, e, me folun, me ba dy pare muhabet vetën për vetën, vetën, e? E, ta moshët kishën! Mi bash! Ta shke me shku, me folë me te! Veta! Po, veti, pra? Si, me vetën për vetën, ma. Vetën për vetën, po esë tash, jetë njësë. Shka pa vlenës. Doj. Me shku o veta. Shka pra tash, hetës morë. Po ti që ti jele me djallit, ti jeme të marë zjakën vetëll. Jo, marë, s'pa ka nevoj me marë vetëll, se pas ka tula bol, po. Doj. Mos më lenë vetëm. Hetës tash, pra, hetës njësë. Se ku shë ti shka më banë. Hetës njësë.
A shkoj, ha? Shkoj, shkoj, hajt. Më nëmë jam mirë, burnesh. Për shnetje, për shnetje. Mirë se vjen. Në falë se nështë ta njësa pak mrapsht. Nëse mrapsht? Po, ka të thash burnesh, e ju... Në qytet po do një mjë thonë soje, sojusha. Jo, jo, s'ka gjo. Per kunër, azibile, mu më pëlqenë shumë të shprejhjet mitike. Oh. Si burnesh, fisnike, po. Sojnike. A di se e ka me më njënën? Mi gena. Oj. Po ti mos më unë atë rrugë me më thirë gena. Oh. E ti se ke e më njën ti? E ku shuna? E në mërë shetë vështë e mirë, më thonë. Eh? Mërë vështë e mirë, më thonë mu. Se s'po t'kuptoj? Mirash! Mirash! So e me një bukur! Primen! Se të rrimarë ty me se ke primen! E pra! Po mirash, rrjell prej em një t'miri! Po! Unë miri të po thras ty në dashni! Ti mo! Po, ti mu me mëthirë shkat dush! Sa ti e mun për zotën t'ive, sa ti e mun me mëthirë busit dush! Sa ti e mun gjaltu! E që dhe me thoni kja sa ti e mun e sa ti... Që jam una! Sa ti kesh mua! As më do afru kër kush për zotën, s'ku zotën, sa ti e mun për zotën, s'ku zotën, kush me t'prek me dojnë! Këtë nuk kanë thonë se burrja qadra grus. E, që është të da? Burrja qadra grus, po thamë. E, kam harru qadrë në mikrofon. E, mre, pika. Mirë genej. Urna. Qëre, këtë në të pyta, dizion. A të ka thonë zë adoja për mua? France? A të ka thonë zë adoja? Se një ashtu më nga të mënë gjithmonë, kur më shëfë në rrugë, France. Jo, jo, jo e për vedi, po për mua. Pa për ty, pa më ka thënë, pa unë pa ta qef me një prej gojstanëve thënë drejtën e zotit. Ta shqyre, për te se ke pëlqyë dajstem, edhe mua më ke pëlqyë, se daja veç për të mirën tonë, pa më nëhet. Miri, jetë i mu dukë shumë djallë interesant. Faq faq në borë. Vetë se unë pa kam një dyshim të vogël. Për shka? Kam frikë bëllë, se pare se sa me të pëlqyë unë, kam frikë, mos t'ka pëlqy ma shumë qyteti se unë. Për zotin edhe ti të kake mire, edhe qyteti i mirë bollë është, i shala jeni në foka eme, se qyteti i katë mira të veta, qytet ma qjevej, qyre shkon keku shkone, keku hine, me dalë restoranteve, klubeve, shëtëronë në moni që është pa hedhë për uinë për pjete. Një është është pa, me thonë drejten të është qyteti shumë nërtime, shumë plumë, është ajri ndotur. Që është ata? I ndotër, i pa pasër. E, i nytë! E, i nytë! Po, i nytë, po! E, për e skazion, edhe makina për zëtën. He, makina shumë, prej makinave. Zunë prej makinave. Lese edhe makina, e ka lesetin e vetë. Të morë, ata ka në makinën ty, ha? Po! Po ty të blenë gena jote, sa të forcohë në i fije. Ekonomikisht, të mëson gena ty, shkojnë fushta roplonave në shtëj. O, ty të një. Të mësoj pa dur me një. E kishe dasht makinë. E që farit e kishe dasht. Makinën a, una, për vedja. Një atë qështë të shkru ma ty si ka ferra. Ferra? Ferrari e dasht! Po, po! Ajte, mos ki gojle se ta blejnë gena ty, mos ki gojle. E pa tham ishtu të shti, bo me ro dakort në me njeni tjetër në di me jetu bashkë. Po ti poj, po vime! E si kishte me ken, me shku me jetu bashkë në Malsi. E, jo, në Malzi nuk shkoj për e zotën, nuk e kaloj kufinin, nuk kam qef me dollë për i venit, nuk luj për i venit, që ka me bo në Malzi, unë nuk shkoj në Malzi. Ja, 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 nuk në kej kuptu, unë nuk thash Malzi, unë thash Malësi. Te në, po tja t'ka lujt me me kresa. Se? Po shka me bo qërë, të shti se ta në puna se, ma mojnë shenjën pak njëty, ma mojnë shenjën sa ta pikës pak djëtë, dojnë. Doj, more, doj e hongri të reqi. Pse, por që të tha? Aja, po më thot, që se ty t'ka përqy që ty t'i mote për zunë, thamë, po në qovë se po shkojmë me jetu, tha, atje në Malsi, tha, bashk me ty, tha, me mujt me jetu në Malsi, tha, po t'i përshar me t'una? O, nuk vjen Malsia ja me ja bre bëhën brisk. A? Po jetojmë këtë du shlujnë, dhe që këtë thujnë, dhe që atje? A, ishtu mi zona? Doj, ishtu mi zona? Ishtu Shkoj me jetojmë ku për dushti. A, dhe me thonë i vendosën, e? Po. Atëherë pra unë thamë Malsi. Po, jo, po, jo, po, oke, po. Qyre, po, s'kem venna, në veci dhomë një aty një kuponjë. Edhe kem një asi, që një ashtashtu si sa valek, dhe mek. Edhe s'kem, po, ku me fjetë në aty, mërej? Me fjetë në ponja?
Në panj? Po. Qa është panja? Në panj. Pa pa fingua? Si thoni ju qyteti. Po, panj? Po. Qa të bëthon panj? Po, ku deli për vetë ju qyteti? Prejte sot rezikon, pa jam e zemër, po unë kam shpi bëll, unë veç mamin e babin kam, unë se kam problem së rehimin, unë kam i hal tjetër, halin e punësimit tanë, ja ti si me e bërë. Përmi i unë puna, po ti se kam problemit, bëllon pa loka i letër, edhe më ka shkru një burë, në gjatët malë këtu në qënë qytet, maj malë i tonë t'i venit, ma ka dhe një letër, e ku ku lasht letërën, e none, e none, o letrën, më ka dhe në në t'i burit, më ka dhe, e pas am shkru me ndurë. Kush është ajtë? Që, a burit, maj malë këtu që më gjenë punë mu fillë hirë, i pari i këti venosh. I sa po në t'ine. A benje? A di që është i sa bëlletini, vajzeve? A sheshi, kur rinjë papun, që qartë, fakirat e shkret, që dojnë me jetu, po ndu me të baqë të tarë, vajzeve, po si pa të qëjën ty atje, pa së të njën kështë. A përsa to, më ka rrejt palokë mua? Ja, se s'ka rrejt. Ja, më shënë, unë e zikua, ka hati palokë, shpesë më, ja rrgullë e shepin vetë të t'i kallu. Që po bënë me e ty? U, lanam, qa është taj? Fyllë, më denë. Ky, që s'pas kemi pakur. E kam bo vetë i bia tjerë në kërë rruj baktinë. Jo! Knaqët Lubi të më një gjuë. Kusha Lubi? Për gjesi i vatërës kultursa? Po, jo! A qeni i baktive? Aha! Po mirë, po t'i ke ke instrumentisë për pëse s'kallëzatë? Në shtatë malet e malësiset bajrakve, nuk i bje kush po mirë son. Po mirë, po pëse ke morë me vedin qytetë? Ke, Lubina? Ja, ja, Bëlbylina, që pa i thuj ti? E, Bëlbylina, po, e, pa, kam pasen mira, i kom pasaj vete, pa hangër më të ri e pa i ras më të ri. Pa, ne i bjerë më rihet në gjo, ne i bjerë e... Mira! I tu më rihet më së qoj kërë? I tu? I tu? Për ty jo? Pa i të hetë në i? Shë zëtë në sakot munim? O, bim ka dreqë, më... A, bira, bira! Ajde! Po, më lidhë ka tonë më holla për njotë! Daj, apë në thretu e ashti që pa. E mërte, shaki. Ma si bjerë për bëllit të se i në qytet nuk i në fshat. Po e vetë në zavi. Thuj, kur tjene vetën për vetën, thuj të pëti bjerë për bëllit sa herë dushti. O, mirë. Qa të tha? Ma si bjerë për bëllit të në qytet, sa morë mirë. Pa se qoj i kërit për te. Po ti mos e ki kallit, son ti bjerë për bëllit të në notë në lume për zotën. Ka me të knosë të dira për bëllit. Mirë, zëtë, sa djali ujtë e krojëve tona. Po për sytë badhe. Po vetë, si pa dukem. Unë thashe he, shumë djallë simpatik. Shumë interesant. Djallë gentil. Shumë. E ku me vudurën? Ku du shtima në vene, pa se qoj krytë. Shumë interesant. Vese pakso. Pakso. Paksa i morë, e? Ja, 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 mërë ja. Pakso. Pakso budol. Pa ty jam më e bush farë budol. Pakso si i pak dhenën. Jo, pa ty jam dëruj letë fortën, glanëm kulaj. O, pak ti e pak doja, di si të pëmonim. Qefull, bërësha zëtën mo. Hajnë ti më se ki gojle, se të pëmonin krizmen ti mu. Të bërësha të gjithën. Shikja miri, a di që pëm shkën mën? Vëllë. A shkojmë sonë të një lokal bashk, e po të pima ti, e po të knoqna, e po të bojnë muhabet unë e ti vetëm për vetëm. Vetëm për vetëm, o? Po për sytë bove. Zotën i men, a marim dojena? Jo marë që farë doje, që në duhe doje. E mërë që farë që për në duhe doje. Mirë, bravo. Si thu? Qire, ma e shajen një to. Pa, më s'ke i gojnë ti. Satë për zdojnë, edhe një gjë. Ma ru i venin, e? Që? Doj! Te se ka hongër të resi gretë. Që më qëtë ta? A të balit me shku një klub me hongër me pi. Me po asjef. Me shku, mërë me shku. Dhe që gjithë mërë me menën kry. Me menën kry. Dhe kjetu, a ke lek me vidi? Që të resim pëm dullek. Me hongër, me pagu ata që të hani e pini. Jo, mërë, pa më thiri vetë. A ke lek, a ke? Di kam burë, më kanë të pru një 700 lek për e mirë kupuzit. A shkoj? Hajde, mirë të moshe. A shto? Më dhe hajde, shkoni, boni si e dhe maselini hitë. Shumë mirë, shumë. Thuj mas mërë apri sante, thuj mas apri sante. Kush mërë dhe, e shkoj. Daj, qyre, mërë njëta qakla, edhe, shif, mërë edhe këtë bishnet, hajde shpje pusha, edhe mas apri sante. Daj, si për duket, a më bjene mëllë. Ja, ja. Ja, ja, tamon, tamon bjen! Miru poshe! Hajtaj! Njesha mirë! Njesha mirë!
Thank you.